Asni futbolist, asni si pas me, nuk u zonë me refuzue kombëtarën. Cila do grupë moshë që është? Apo këtën? Azrolli ka qenë të une, unë në 19. Kem qenë në kualifikime. Një lojtar fantastik. Në tri ndeshje, po thuj se largë, lojtari maj mirë, që u dëftë me finalizue, për shambull, akcionin, kur nuk ta donë, nuk ta donë, do thotë, me disa veprimet e ti, do thotë, me disa golet e ti, do thotë, atë vit kishim mujtë do shtata me kalue e kualifikimin. Po kjo është futbol, një lojtar fantastik. Ta shi vjen rasti, jep mundësia, eftonu unë i stënishi, a i refuzën. Dizëm, unë e më trener, u kom qenë vetë futbolist. Kur të vjen ftesa, është një respekt, i ndirë maj madhë për një futbolist. A ki kjartë, po du me thonë që nuk u zo me refuzu, ti do shme shkue. E kryin atë obligimin profesional, edhe komtarë që thonë, pastaj mas asaj ti mosh me vendos diçka tjetër. A u kupton? E kuptoj për e ka pas një mosmarrëveshje me përgjithësin. Ajo është publike. Ajo është mosmarrëveshje, ajo është Tavoloni ka deklaruar që sot jemi unë përgjithës, drejtas asaj nuk ka vend. Por që sot çaru çka ka qenë problemi, apo te trajneri apo te lojtari? E ç'është do të më kë me ka qenë mosmarrëveshje më sot. Po pikërisht. Unë po tregoj se unë e njoh mjaft mirë, është një lojtar fantastik. Amo, ai keç kuptim që ka ndodhë nuk guxon me mbet mbi supat e asa kry tash maja pun, e Hazrollaj saj është një lejtor akon në atë kohë tash 18-19 vjeqor, në rritje, nevoj për mu deshmu, i ri edhe e mundshme për me gabu, po kush zguxon me gabu është trajneri i kombëtarës, edhe me dal me asi deklarot, aja deklarot nuk akon e pranushme heq, edhe një lejtar tjetër ose në një situatë tjetër ajo edhe shumë ma shumë është ka mujt me pas ndikim. Për shembull te kombëtarja A që është këtu, ajo edhe te i ka mujt me ndiku. Po megjithatë ato Hazrolla e ka te i kalu, e ka përpunu mirë apo çka ndodh, edhe nuk ka reflektuar kja më vonë se një kombëtare qoftë Unisteni, qoftë A, kur ty një herë ta thot atë koment që e ka thonë, nuk ka vend kurrë. Se cili lejtar në pozitë tina kishë bon zhidhje tjetër ka. Me gjithë ato aje ka përpunu... Komptarja është trambulin. Me gjithë ato aje ka përpunu ato, e ka te i kalu atë farë stresi psikologjike, dhe prap ju është përgjigjë pozitivisht komptarës o. Komptarja është trambulin. Dhe më faktë është vishë një gabimi trajnerit që e ka deklaru ashtë. Komptarja është trambulin. Nëse jenë në komptarë, ti e ke automatikisht 50% rritje në nivellit. Po se kuptova pse u lidh qitash ajo e Unistenish faqeu kur. Po s'ka lidhje, ajo punë veç ndërhyjën, po do të thotë kjo një diçka të vërtetë, për shkakun se kjo puna veç ta kry, veç ta lënd, lutem. Veç